Përshëndetjemi, jemi së bashku në Balkan Magazin këtu në Ora News, unë jam Linda Karadaku. Do të flasim sot me Visar Ymerin. Kemi çështje për të diskutuar, do të flasim për mbështetjen që ata i kanë dhënë njërës nga partitë që garojnë në zgjedhjet në Britaninë e Madhe. Do të flasim edhe për reagimet e tyre në lidhje me zhvillimet në Maqedoni, protestat e opozitës kundër qeverisë kryesuar nga Gruevski, kryeministri i Maqedonas Gruevski. Kemi në linjë kryetarin e lëvizjes vetë vendosje, zotin Visar Ymeri. Në lidhje me Maqedoninë, ju keni pasur një deklarat dje ku mbështesni protestat e opozitës maqedonase. A mund të flasim pak më shumë për këtë? Pse po i mbështesni këto protesta? Si shihni ju ato? Çfarë pritet të sjellin ato protesta? Dhe ajo që është më e rëndësishme, çfarë ndikimi kanë për shqiptarët në Maqedoni? Natyrisht që regjimi i Gruevskit, i cili për çdo ditë më shumë po dëshmohet të jetë një regjim autoritar, e ka degraduar te mase situatën në Maqedoninë përgjithësi e veçanërisht sjelljet e institucioneve publike kashi shqiptarëve që jetojnë atje, duke i trajtuar ata si terrorist në raste të shumta të munduara politike, me qëras janë dënuar shqiptarët për të akuzuar për krimet të cilat nuk i kanë bërë kur. Në anën tjetër, tash me publikime këtyre përgjimeve nga lideri i opozitës në Maqedoni, po shihet qartë se çfarë komplotit institucional është bërë kundër shqiptarëve në përgjithësi dhe kundër personave të dënuar në veçanti, duke i fshehur akteret e krimit njërë në anë dhe duke i dënuar pastaj të pafajshmit në anën tjetër me dënime drakonike qindra vjeçare. Regjimi i Gruevskit është shëndruar një regjim autokratik, i cili në shumë raste e ka dëshmuar që ka zel të pakun qëq për të vepruar kundër interesave të shqiptarve, për të vepruar kundër qenjes e shqiptarve në Maqedoni dhe për të vepruar kundër të drejtave të këtyre shqiptarve që jetojnë atje. Ne në deklaratën tonë të djeshme kemi thënë që është e rëndësishme që ky regjim të autoritar të rrëzohet, dhe në anën tjetër kemi bërë thirrje edhe faktorëve politik të Maqedonisë që të mos identifikohen me këtë regjim, edhe antikomtar, pra kundër shqiptar, në anën tjetër edhe antirepublikan, pra antiqytetar. Dhe mendojmë që është jashtëzakonisht e rëndësishme që këto protesta që po organizojnë qytetarët e Maqedonisë, në të cilat po marrin pjesë edhe shqiptarët e Maqedonisë, që të vazhdojnë dhe si tilla ta krijojnë një hapësirë të re në Republikën e Maqedonisë, në të cilën do të ketë një hapësirë të merituar për shqiptarët atje, e jo që shqiptarët të vazhdojnë të jetojnë në një shtet i cili diskriminon vazhdimisht. Visar, pse është e ndryshme opozita maqedonase nga VMR-ja? E kam fjalën, çfarë ndryshimi ka për shqiptarët nëse është LSDM-ja apo VMR-ja në raport me të drejtat e tyre? Ne nuk po themi që ka ndonjë dallim ose nuk po parashikojmë se do të ketë ndonjë ndryshim të malë në qasën që institucionet të kemë kundër shqiptarëve, ndaj shqiptarëve pa një mirë, po është rëndësishme që me pjesëmarrjen në protesta dhe me angazhimin politik të shqiptarëve atje, që të krijohet një hapësirë e re në të cilën shqiptarët do të jenë faktor në ridefinimin e shtetit të Maqedonisë. Pra karakteri i shtetit të Maqedonisë është ai që duhet ndryshuar dhe shqiptarët me angazhimin dhe organizimin e tyre politik mund ta bëjnë një gjë të tillë. Dhe sot ka shumë hapësirë në Maqedoni, mendojmë ne që përmes protestave qytetare që të nisë një proces i ndryshimit karakterit shtetit dhe pashtu të qasës që institucionet kanë ndaj qytetarëve, e në këtë rast veçanërisht ndaj shqiptarëve që duhet të përbëjnë në fakt njërën prej popujve që njihet ose prej komeve që njihet në Maqedoni, gjë që aktualisht nuk ekziston. Pra, këto protesta duhet të shfrytëzohen jo vetëm për të ndëshkuar, them ashtu, regjimin autokratik të Gruevskit, po në anën tjetër duhet të përdoren edhe për të nxjerrë nga ato një organizim të politik të qytetarëve, edhe një angazhim politik të qytetarëve që më tonë të shëndroj Maqedoninë në një republikë barazije, e jo se që ka qenë ajo të rritasht një republikë diskriminuese ndaj shqiptarëve. Pra nuk po themi që në vetë dhe domës dëshmërisht lidhja social-demokratë e Maqedonisë do tjetë e ndryshme ndaj shqiptarëve, pra nga historiku e dim që nuk ka pasur qasje të ndryshme ndaj shqiptarëve, mirë po angazhimi politik është i domës dëshmë për krijuar hapësirë barazije në Republikën e Maqedonisë.
Për sa kohë që Maqedonia diskriminon shqiptarët, atëherë ajo kur nuk do të jetë as republikë, as nuk do të jetë qendrore. Po lexoja sot ka pasur komente në fakt në Maqedoni në lidhje me zhvillimet më të fundit. Në njërën prej tyre ngrihej pyetja, a ju mungon shqiptarve të Maqedonisë truri politik? Kështu ishte formuluar, truri politik. Ju si mendoni, a ju mungon truri politik shqiptarve të Maqedonisë? Po ky identifikimi deri tash me forcave politike, atë po flas për forcat kryesore politike me regjimet e Maqedonisë pavarësisht qasjes tyre ka shi shqiptare, natyrisht që ka krijuar një situatë ku shqiptarët në përgjithësi si popull Maqedoni nuk kanë qenë asnjëherë të përfaqësuar densisht në institucionet publike, përkundër asaj që formalisht ka pasur përfaqësi. Pra dim që në secila qeveri e Maqedonisë që prej vitit 2000 ka pasur në të edhe një prej subjekteve politike shqiptare, po gjendja shqiptare në terren nuk është se është përmirësuar, mirë po ka shkuar duke u degraduar. Natyrisht që shqiptarët atje duhet të bëhen bashkë dhe natyrisht që ata duhet të insistojnë që të përfaqësimin e institucione ta kenë të barabartë me tjerët, në këtë rast me Maqedonasit, dhe jo të jenë diskriminuar. Dhe kjo duhet të bëhet edhe përmes artikulimit politik në rrugë, pra përmes protestave, po edhe përmes artikulimit politik në institucione, pra përmes forcave politike. Edhe një pyetje të fundit për Maqedoninë, Visar, për ta mbyllur këtë pjesë të emisionit. Ka pasur dhe vazhdon të flitet në fakt në Maqedoni, ka qenë histori e vjetër por edhe e re, që dy partitë më të mëdha maqedonase, VMR-ja dhe LSDM-ja, kanë afinitete, le të themi, ose janë njëra filo-serbe dhe tjetra filo-bulgare. Duke qenë në një konstelacion të tillë, ne nuk dim që të ketë në një parti maqedonase që të jetë filo-shqiptare, apo të jetë në kuptimin shumë e afërt me shqiptarët, pa pasur interesa elektorale. Ju si e shihni skenën politike në Maqedonia, ka ndonjë mundësi që shqiptarët dhe ndonjë parti maqedonase të kenë mundësi që të vendosin raporte të tjera përveç atyre elektorale për një shtet maqedonas ku shqiptarët do të ishin qytetarë të barabartë, ose shtet të Maqedonisë në fakt, ku shqiptarët do të ishin qytetarë të barabartë? Është e qartë që të dy partitë politike që të Maqedonëve në Republikën e Maqedonisë janë parti politike të cilat kanë afërsi me shtetet bëra. Veçanërisht regjimi aktual do të kemi parasysh, veçanërisht në këtë rast Gruevski është i afërt jashtëzakonisht shumë me Serbinë. Dhe kemi parë këtë edhe në të kaluarën ti politike, pra po një kohë gjatë e ka qenë edhe në pjesë administratës Republikës Serbisë, dhe në anën tjetër edhe gjatë kohës ka shërbyer si kryeministër, ka qenë vazhdimisht i përkrahur dhe një farë mënyrë bashkëpunues me qeverinë e Serbisë, dhe kjo natyrisht në vetë përbën problem, veçanërisht ka shqiptarëve që jetojnë në Maqedoni, po përgjithsisht për rajonin. Në anën tjetër, shqiptarët e Maqedoni janë forcë mjaftueshme politike që të jenë kushtëzues dhe kushtetues të karakterit të shtetit të Maqedonisë. Në këtë mënyrë, në këtë drejtim, natyrisht shqiptarët duhet ta përdorin këtë forcë tyre politike për të kthyer institucionet publike, për fjalën e këtë rast, kashi edhe interesave të tyre. Me qenë se janë për nga mallësia populli i dytë në Maqedoni dhe përbëjnë pjesë të konsiderueshme, ose një përqindje të konsiderueshme të popullit ose qytetarëve të Maqedonisë, atëherë organizimi i tyre politik dhe përfaqësimi i tyre idejnë në institucionet politike do të duhej të ishte njëkohësisht edhe kushtzues që shteti i Maqedonisë, Republika e Maqedonisë, të jetë republikë e barabartë edhe për shqiptarët, siç e thash më herët, e jo që të diskriminojë ata. Pra, mendoj që një politikë autentike e shqiptarëve të Maqedonisë është më së nevojshme tash, jo që nuk ka qenë më herë, po veçanërisht tash mendoj që ka kushtet dhe janë krijuar kushtet që një politikë e tillë, e cila edhe i përfaqëson shqiptarët pa anën tjetër, edhe kushtëzon shtetin që të jetë edhe i shqiptarëve, është e domosdoshme dhe është e mundshme që të ndërtohet në Republikën e Maqedonisë. Shqiptarët duhet në Maqedoni duhet që të insistojnë që institucionet publike, jo vetëm përfaqësimi politik, por edhe aspekti tjetër në sektorin publik policisë, ta kenë përfaqësimin e barabartë, për shkak se po të nisemi nga statistikat e deri tashme, shohim që në secilin rast shqiptarët janë të diskriminuar në përfaqësimin e tyre nëpër institucione, kudo qofshin ato, qofshin agjencitë pavarura, qofshin ndërmarrje publike apo në institucione shtetërore. Visar, le të kalojmë në pjesën e dytë të këtij emisioni ku do të flasim për zgjedhjet në Britaninë e Madhe dhe në fakt thirrjen që ju keni bërë, i keni bërë diasporës shqiptare atje që të mbështesë laburistët.
Me sa më kujtohet mua është nga rastet shumë të ralla, ose ndoshta rasti i parë, kur një grupim politik shqiptar, apo një parti shqiptar, apo një lëvizje politike, i bën thirrje diasporës në një vend tjetër të mbështesë një parti të caktuar. Pse në këtë rast bë thirrje që të mbështetet Partia Laboriste në Britani? A mendoni që ata do të bëjnë më shumë për shqiptarët që jetojnë atje? Po, spari këtë mbështetje ne kemi nisur nga programi edhe koncepti politik që përfaqëson Partia Laboriste në Britaninë e Madhe, që është një program paka shumë i bazuar në vlera social-demokrate, që janë dhe kemi gjetur një përshmëri edhe me konceptin dhe programin politik të cilin e ka lëvizja me në usetë. Në këtë drejtim, me mbështetja jo nisët nga ky parim, pra i parimeve paka shumë të ngjashme programore, në të cilat ne mendojmë se janë të mira për secilin shtet e veçanërisht edhe për Kosovën. Në këtë drejtim ne kemi përkrahur Partinë Laboriste në këtë zgjedhje, sepse mendojmë që një program i tillë është i mirë për Britaninë dhe po kur të jetë i mirë për Britaninë do të jetë i mirë edhe për të gjithë qytetarët që jetojnë në Britani. Në Britaninë e Madhe sot kemi një numër të konsiderueshëm të shqiptarëve të cilët jetojnë atje, e që vinë qoftë nga Kosova apo nga Republika e Shqipërisë, dhe të cilët mendojnë që jetën do ta kenë më të mirë, po që se fitojnë laboristët në Britaninë e Madhe dhe po që se programi të respatohet ashtu siç e kanë premtuar në fushatën e tyre elektorale. Pra këto masat që i parashë Partia Laboriste, janë masat të cilat në një farë mënyre tentojnë të kthejnë atë shtetin e mirëqenjes që ka pasur dikur Britania e Madhe, cile kohëve të fundit, e veçanërisht me qeverinë e fundit, ka filluar të çmontohet me një shpejtësi të madhe. Dhe në këtë mënyrë mendoj që kjo nuk i shërben qytetarëve, e dim që sikur në pjesë tjera të botës në Britaninë e Madhe hendekun mes varfër dhe pasur po shkon duke u rritur, dhe në këtë drejtim mendojmë që duhet një intervenim politik në mënyrë që ky hendek të shkon duke u zbuluar dhe në mënyrë që pjesa më e madhe e popullatës ta ketë një pjesëmarrje më të madhe në pasurinë e përgjithshme të Britanisë së Madhe. Në këtë drejtim natyrisht që as shqiptarët që jetojnë në Britani sot që kanë shtetësinë Britanisë së Madhe nuk do të ishin të përjashtuar nga kjo ndërmarrje politike. Pra kështu ne mendojmë që është e rëndësishme që shqiptarët atje të angazhohen politikisht dhe këtë angazhim politik ta bëjnë përmes subjekteve politike të cilat programit të cilave është më simpatetik kashi interesave të tyre si qytetarët e Britanisë së Madhe. Visar, çfarë parashikoj konkretisht programi laboristëve që do të ndikonin drejt për drejt tek diaspora shqiptare atje? Po, disa prej pikave të cilat ne i kemi potencuar, apo theksuar si pika që do të përmirësonin jetën e përgjithshme në Britaninë e Madhe, janë rritja e rrogës minimale. Ata kanë premtuar se do të ngrisin këtë minimumin e pagës që lejohet të paguhet në ekonominë e Britanisë, pastaj mbrojtja e sistemit publik shëndetësor. Ky sistemi i cili është i qasshëm për të gjithë qytetarët e Britanisë së Madhe, uljen e tarifave të arsimit të cilat kanë qenë edhe të larta dhe kanë shkuar duke u rritur gjatë viteve të fundit, mbrojtjen e punëtorëve nga kontratat shfrytëzuese, pra ne dimë që të gjithë qytetarët edhe shqiptarët që jetojnë në Britaninë e Madhe janë të punësuar atje dhe kanë kontrata pune, kushte publike falas për fëmijët, gjë që ne propozojmë po ashtu në alternativën tonë qeverisë dhe i cili natyrisht që i ndihmon familjet e shqiptarëve që jetojnë në Britaninë e Madhe, reformimin e sistemit bankar për ta bërë atë më të përshtatshëm për ekonominë e vendit dhe pashtu për interesat e qytetarëve, uljen e moshës së votimit deri në 16 vjet, mbikëqyrjen e rritjes së pakontrolluar të qirave për qytetarët e Britanisë së Madhe që nuk pronësojnë në shtëpi apo banesë, uljen e tatimit për bizneset e vogla e kështu me radhë. Pra gjitha këto pika mendojmë që do ta përmirësonin jetën e qytetarëve të Britanisë së Madhe, veçanërisht klasës të mashtrosë shtresave të mesme dhe të ulta të shoqërisë së Britanisë, ndërkohë që shqiptarët kryesisht bëjnë pjesë në kategori shoqërore. Visar, ju po mbështesni qartë laboristët në Britani. A keni ju marrëdhënie partiake, le të themi, me laboristët në Britani? Apo kontakte të afërta me ta? Nuk është se kemi në kontakte kushe disa të afërta. Ne kemi pasur disa takime në të kaluarën me deputet të caktuar të Partisë Laboriste, si që kemi pasur takime edhe me deputet tjerë, në partive tjera në Parlamentin e Britanisë Madhe. Mendoj që kjo mbështetje niset nga barimi
edhe nga vlera të cilat ne i konsiderojmë përbashkëta në mes të partisë laboriste edhe të lëvizjes vendosje, pësa i përket asaj se si duhet regulohet qeshëria, se si duhet të funksionoj ekonomia për mirëqenjën e qytetarve dhe se si duhet të funksionoj shteti ka shi interesat të qytetarve. Pra kjo mbështetje është në bazë të parimeve, jo në bazë të ndonjë afërsie miqësore që kemi me partijë laboriste, për natyrisht që Lëvizja Vendosja është jashtëzakonisht e interesuar që të ketë intensifikim të kontakteve dhe bashkëpunimit me partitë politike të spektrit të majtë, partitë politike progresive të Evropës, veçanërisht në qenë si jetojmë në kontinentin e Evropës, dhe në këtë drejtim dhe në vazhdim e këtyre kontakteve, ne dhe kemi intensifikuar si të them ashtu kontaktet me disa prej partive politike të Evropës dhe jemi të interesuar që të arrisim këtë bashkëpunim edhe të arrisim si të them këmbimin e përbojave dhe qëndrimeve për sa i përket çështjeve të caktuara me këto subjekte. E qartë. Avizar, diaspora jonë shqiptare, pavarësisht nëse është nga Kosova, nga Shqipëria, nga Maqedonia, Malizia apo Greqia, është një lloj diaspore e cila vazhdon të rritet, edhe për shkak të migrimeve të lishme apo të palishme, edhe kemi tashmë breza emigrantësh shqiptarësh që jetojnë në vende të ndryshme të Evropës apo të botës, dhe të cilët kanë filluar të bëhen faktor në kuptimin e votës, siç është rasti i Britanisë, apo rasti i Zvicrës, apo rasti i Greqisë. Kemi shqiptarë të cilët tani votojnë dhe janë bërë faktor për në ato zona ku jetojnë, për parti të caktuara. Nga kjo pikpamje, çfarë mund të bëhet që vota e shqiptarëve, në fakt kjo që po bëni ju, që vota e shqiptarëve të drejtohet në atë krah apo në ato parti të cilat ofrojnë më shumë për ta, ofrojnë më shumë për emigrantët, ofrojnë më shumë për kombësitë e tjera, persona të kombësive të tjera të cilët kanë shkuar dhe jetojnë atje. Si mund të orientohet, e kam fjalën, kjo votë? Në të mirë të shqiptarëve që jetojnë andej, sigurisht. Është qartë që gjëja e parë që duhet të bëjmë shqiptarët, që është jashtëzakonisht e rëndësishme, veçanërisht në aspektin politik, është që të jenë më të organizuar. Organizimi e bën fuqi. Vetë numri nuk është fuqi. Pra, natyrisht që numri është i rëndësishëm, po i tilli që organizuar, siç është në disa raste te mërgata shqiptare, ajo nuk përbën domosdoshmërisht fuqi. Në anën tjetër, po kjo shqiptarët më të organizuar, atëherë do të përbënë një do ta kishin një pjesë shumë më të madhe politikë. Sepse interesat dhe kërkesat e tyre do të ishin më të mirë të artikuluara politikisht dhe në anën tjetër kjo pastaj do të sillte ata në një pozitë ku do të ishin shumë të dëgjueshëm të ashtu nga subjektet politike ose do të kishin një pranim më të madh nga subjektet politike ashtu të organizuar. Dhe mendoj që në këtë drejtim është e domosdoshme që edhe shteti i Kosovës, po edhe shteti i Shqipërisë në bashkëpunim propër mes ambasadave dhe konsulatave të përbashkëta që duhet ndërtohen, që ta kryejnë një punë edhe logjistike, po edhe të ndikimit për të organizuar dhe bashkuar mërkatën tonë atje, pavarësisht se për cilit vend vinë. Pra, a janë të Republikës Shqipërisë, a janë të Republikës Kosovës, a janë nga Malizia, a janë nga Ljubljana e Preshevës, nga Maqedonia, kështu me radhë. Në anën tjetër, shqiptarët duhet ta kenë parasysh që përmes angazhimit të tyre në politikë, jo vetëm që e shtojnë peshën e tyre si shqiptarë që jetojnë në prato vende, po edhe mund të bëhen përcaktues të politikave të caktuar që zbatohen në prato vende. Dhe natyrisht që në një spektër të gjë të subjekteve politike dhe të ideologjive politike që kemi në Evropë sot, jo se cila prej tyre mund të jetë e mirë për të drejtat e emigrantëve dhe mërgatës në përgjithësi dhe për jetën e tyre. Pra, duhet që këtë si të temë shtu angazhim politik dhe përcaktim politik, ta bazojnë edhe në bazë të interesave dhe kryesisht pozicionit këtyre socioekonomik që kanë në për këto vend. Po e shohim që sot në Evropë është një rrezik i madh i rritjes së sentimentit jashtëzakonisht të dëmshëm edhe të rrezikshëm anti-emigrant, dhe si tillë ky sentiment përfaqësohet nga partitë të caktuara politike të ekstremit të djathtë, të cilat për çdo herë më shumë po marrin teren në politikat e vendeve evropiane. Dhe në këtë drejtim, natyrisht që është detyrë se si qytetarë të atyre vendeve, qofshin ata që janë të mërgatës shqiptare, po edhe qytetarëve tjerë natyrisht, që të angazhohen për ta pamundësuar ngritjen e një politike të tillë, e cila edhe në fazën e hershme, e veçanërisht të mëvonshme, do të ketë se zbën konotacione fashiste. Dhe në këtë drejtim mendoj që edhe në këtë aspekt angazhimi politik i shqiptarëve që jetojnë
në për këto vende, është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Në një gjë të tillë është duke ndodhur kogja mirë mendoj unë, veçanërisht në për disa vende, për shembull si në rastin e Zvicrës ku kemi një numër të shqiptarëve të cilët tashmë janë kandidatë dhe kanë fituar për të qenë qoftë të deleguar në asambletë e kantoneve në Zvicër apo në kuvendin e përgjithshëm të Zvicrës, dhe në këtë mënyrë mendoj që kjo është një aspekt pozitiv i pjesëmarrjes së qytetarëve ose së shqiptarëve që jetojnë në këto vende në për organizime politike dhe shoqërore atje. Ne në secilin takim që kemi pasur me mërgatën tonë në për Gjermani, Zvicër dhe vende të tjera kemi shkuar, i kemi inkurajuar ata dhe i kemi sugjeruar atyre që sa më shumë të jenë aktiv dhe të angazhuar në për subjekte të ndryshme ose organizata të ndryshme shoqërore, për shembull që studentët bëhen pjesë e shoqatave të studentëve nëpër universitetet ku ata studiojnë, që përdoren bëhen pjesë e sindikatave nëpër ato vende ku ata jetojnë, dhe në këtë mënyrë edhe të jenë të pranishëm në një politikë që zhvillohet për interesat e qytetarëve në përgjithësi në vend, po edhe në anën tjetër ta shfrytëzojnë këtë kontakt me këtë aktivitet politik këtyre për ta treguar të vërtetën për shqiptarët dhe për Kosovën në për këto organizatë. E qartë, e qartë. Visar, të falenderoj shumë për këtë intervistë. Falenderoj, dhe ju. Gjithë të mirat. Ishim me Visar Ymerin, kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje. Folëm për dy tema, të dyja mjaft të rëndësishme, situata dhe zhvillimet në Maqedoni. Pjesa e shqiptarëve, ku janë shqiptarët dhe ku do duhet të jenë midis dy partive më të mëdha maqedonase apo në një alternativë të tretë. Folëm edhe për mbështetjen që Vetëvendosje i ka dhënë Partisë Laboriste në Britani duke kërkuar që diaspora shqiptare të votojë për laboristët. Miqtë mi, kjo ishte Balkan Magazin për sonte, unë jam Linda Karadak. Nga unë miru pafshin, vazhdoni të qëndroni me Ora News.